Drejtoresha DK-s në Prizren, Xhemileve, zgjishi flet edhe për frikën që patëm të gjithë se me fillim të vitit të ri shkollor mund të rritet numri rasteve me COVID-19. Mirpo, ajo tregon se duke ju falendëruar përgatitjeve të duhura, si dezinfektimit të objekteve dhe klasave, pastaj përgatitjeve të tjera higjienike si dhe kërkesave të institutit. Në fillim kemi pasur një numër të vogël të mësimdhënësve të infektuar të cilët edhe u izoluan. Gjithë kemi pasur atë frikë se si do të filloj procesi mësimor. Në fakt, në fillim shkoj çdo gjë mirë mbar, mirë po në ndërkohë patëm raste të diagnostifikuara me COVID pozitiv, mirë po në bazë të vlerësimit të task forces së shkollave dhe task forces komunale, këto raste u izoluan, do me thonë mësimdhënësit dhe nxënësit kaluan në vetë izolim dhe kaluan me njëherë në sistemin e mësimit në distancë. Mendoj, faktikisht tani më nuk kemi raste të reja të identifikuara dhe më gëzon shumë ky fakt dhe mendoj që janë përdorur, janë aplikuar të gjitha rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik në përshkolla, duke e bërë dezinfektimin e shkolla, duke vendosur dezinfektuz, përdorimi i maskave, gjitha këto besoj që ka ndikuar që të bie numri në përgjithësi sa i përket identifikimit me COVID-19. Numri i të infektuarve tashmë në Prizren është i ulët dhe kjo jep shpresë nxënësit dhe mësimdhënësit po i zbatojnë rregullat e kërkuara sipas institutit dhe ministrisë.